Alergologu dhe imunologu i njohur Dr. Astrit Jahjaga për Radiotelevizionin Besa ka folur për alergjinë, e cila sipas doktorit është një reagim i trupit, duke i përmendur edhe problemet alergjike që janë të llojeve të ndryshme. Dhe mund të them se çdo gjë na rrethon mund të shkaktojë alergji dhe alergjitë më të shpeshta janë alergjitë sezonale dhe më pas vazhdoi. Alergjia është një reagim i trupit në një substancë që në kushte normale nuk do të ishte të ndodhë. Po flasim ne, kësaj i thojmë alergjen tash. Cilat janë alergjitë më të shpeshta? Pasi edhe kohëve të fundit po ndëgjojmë shumë njerëz janë diagnostifikuar me alergji. Po. Problemet alergjike ka të ndryshme, domethënë realisht çdo send që na rrethon, unë ju them pacientët na mund të na shkaktojë alergji. Po fillojmë prej atyre më të shpeshta. Alergjitë më të shpeshta zakonisht i kemi alergjitë sezonale, që ne i ndajmë në katër stinë të vitit, në pranverën e hershme, domethënë, ose në pranverë fillojmë me drujt, vazhdojmë me barishtet, pastaj kemi barojat dhe gjatë tërë vitit kemi telashe me pluhnin e shtëpisë. Përveç këtyre alergjive që janë telashe gjithë më të mëdhaj, në numër më të madh, që i prekin të gjitha moshat, sidomos fëmijët, kemi telashe edhe me alergji tjera të ndryshme, domethënë alergjitë në ushqime, alergjitë në medikamente, alergjitë në ambiente të punës etj etj. Po këto janë kryesisht ato më të shpeshta. Se llojet e alergjive janë në rritje të vazhdueshme kohëve të fundit, doktori e vërtetoi një gjë të tillë, duke theksuar se alergjitë janë në rritje të madhe dhe do të ketë ende rritje më të madhe. Absolutisht e saktë, Arjeta. Alergjitë janë në rritje të madhe e do të ketë rritje hala më të madhe, domethënë. Sot, sipas Organizatës Evropiane për Alergologji dhe Imunologji Klinike, ACIT, edhe në bazë të American Allergy Association, që i thonë në anglisht, Asociacionit Amerikan për Alergologji dhe Imunologji Klinike, diku 1 miliard njerëz vujnë sot prej alergjive. Deri në vitin 2050 llogaritet që do të kemi diku 4 miliard njerëz, që do të thonë katër fishim. Që do të thonë çdo i katërti, do të thonë se çdo i dyti do të mbërrijë deri në vitin 2050 me probleme alergjike. A mos është edhe ky ndryshimi klimatik shkaktar kryesor? Një prej shkaktarëve. Një prej shkaktarëve, ka shkaktarë të ndryshëm, po teoria e parë është teoria higjienike që ne praktikojmë në alergologji. Higjienike do të thonë pakujdesi i tepërt, pastërtia e tepërt. Ikja jonë nga natyra, ikja jonë nga kontakti me kafshë, që në një farë mënyrë po na merret. Por ndryshe, po, ndotja, ngrohja globale që reagon në mënyra të ndryshme. Në momentin që kemi simptome që zgjasin më shumë se 3 javë, po ashtu përmendi se alergjitë mund të shfaqen edhe në moshën madhore dhe zakonisht shfaqen në çdo moshë. Në momentin që kemi simptome, të cilat janë sikurse të gripit, po të cilat zgjasin më shumë se 3 javë, po pa temperaturë, menjëherë duhet të mendohet në alergji, në problemet alergjike. Domethënë, çdo herë që kemi probleme me rrufë, ne i thojmë në mjekësi, domethënë me rrjedhje hundësh, krurje syve, lotim i syve, kollitje, krurje veshve, ndjesia sikur më mbet trupi huaj në fyt, kollitje, probleme me frymëmarrje dhe nuk kemi temperaturë, çdo herë duhet mendohet problemet alergjike. Alergjitë a mund të shfaqen edhe në moshën madhore? Absolutisht po. Alergjitë mund të shfaqen çdo moshë, zakonisht vitet e para të jetës janë ato kur veç fillojnë të shfaqen alergjitë, po tash për ata që edhe personat që kanë pas alergji, po të cilat nuk janë shfaq më herët, tash veç kanë filluar me u shfaq. Për arsye që i cekëm pak më herët, po definitivisht alergjitë mund të shfaqen çdo moshë. Gjithë shumicën e rasteve paraqiten në fëmijërinë e hershme, po në çdo moshë mund të paraqiten alergjitë. Rregull, doktor. Si duhet të diagnostifikohen alergjitë, ai ka shtuar se realisht e para është që dyshojmë kur kemi probleme klinike me problematikat që i ka pacienti në bazë të ankesave të pacientit. Realisht kjo është një punë që duhet të merret alergolog, mjeku alergolog imunolog. E para që ne dyshojmë është kur kemi problemet klinike, ne si ju thojmë, do në problematikën që vjen pacienti, që ato i përmenda më herët, domethënë, në bazë të ankesave pacient me lotim syve, krurje, koll, ose nëse kemi të alergjitë e tjera, për shembull problemet me ushqime të caktuara e tjera, atëherë mjeku praktikon, domethënë, disa lloje të testeve, të cilat mund të kemi. Fillojmë prej testeve praktik thjeshta, domethënë që fillojmë me ne i thojmë teste kutane, duke filluar deri te metodat më të avancuara, sa të gjitha janë në dispozicion të edhe ne. A ka shërim alergjia? Doktor Astriti u përgjigj. Jo, alergjitë nuk kanë shërim dhe varet nga sezona ku vitet e fundit kemi një agresivitet më të lartë të sezonave alergjike. Jo, alergjitë nuk kanë shërim, kjo është pyetje shumë e shpeshtë edhe shumë shpesh më thonë pacientët, po doktor unë isha mirë disa vite. Po, ka kohë, domethënë në bazë të sezonës alergjike, sepse kemi nganjëherë sezona që janë më të qeta, po kemi sezona që janë më agresive. Këtë varësisht domethënë. Po vitet e fundit kemi një agresivitet relativisht të lartë të sezonave alergjike ose të alergjive. Alergjitë nuk shërohen, alergjitë në momentin që i ke, atëherë ke do të një do të kesh telashe, unë ju them shpesh pacientëve janë si valët e detit. Kemi nga një sezon që është më e qetë, po nuk shërohen. E vetmja që ndonjëherë e shtyn ose e ngrin, si me thonë, problemet alergjike, jemi disa trajtime që ne i praktikojmë, që ne ju thojmë gjuhën popullore vaksina. Gjithashtu ka folur edhe për anafilaksinë, ku sipas tij është një prej gjendjeve më të rënda kulminante në alergologji dhe imunologji, ku është edhe e rrezikshme për jetën. Anafilaksia është një prej gjendjeve më të rënda kulminante në alergologji dhe imunologji, është një rast tepër i rëndë ku është e rrezikshme edhe për jetën. Për persona të cilët janë alergjik, po flasim në alergjitë, kryesisht në alergji ushqimore, medikamentoze, thumbim të insekteve etj etj, domethënë ka disa lloje tjera, janë raste shumë të rënda që janë të rrezikshme edhe për jetën e pacientit. Për ata, këta pacientë të cilët çdo herë që kanë pas një herë një sulm të tillë gjatë jetës, definitivisht duhet të konsultohen me alergologun edhe të përgatiten që të prevenojmë rastet e tjera në të ardhmen. Hapi i parë në trajtimin e alergjive? Hapi i parë në trajtimin e alergjive është gjithmonë kontakti me mjekun e vet, alergologun, imunologun. Pastaj mjeku do të bëjë programin e trajtimit të pacientit në bazë të problemeve të tyre. Në fund, dha një këshillë për shiquesit e Radiotelevizionit Besa, se në momentin kur paraqiten problemet e para alergjike, të lajmërohen te mjeku alergologu se çfarë probleme janë paraqitur. Që momentin që paraqiten problemet e para alergjike, të lajmërohen te mjeku alergologu i vet, i cili do t'iu bëjë programin e trajtimit dhe shohim se Ma së pari, qëllimi është të dimë se çfarë telashesh kemi, a kemi alergji apo jo, dhe pastaj doktori, mjeku, mjekja, domethënë e merr përgjegjësi edhe sigurisht do të menaxhojmë bashkarisht situatën. O shumë e rëndësishme bashkëpunimi mjek-pacient këtë rast, sepse alergjitë, qysh biseduam ma herët, nuk kalojnë, edhe është një që problem kronik që duhet vazhdohet gati tonë jetën me to. Alergologu dhe imunologu i njohur Doktor Astrit Jahjaga punon edhe në Prizren në Ordinancën Trina. Adresa Xhem Gostivari numër 6, afër ish Makepilarit në Prizren. Telefoni kontaktues 0383 44 115 103. Çdo të hënë dhe çdo të mërkur Doktor Astrit Jahjaga nga ora 16 deri në orën 19 është në Prizren.